do flasim për aktualitetet shqiptare. Si qytetari i këtij vendi i përjetoj efektet e politikave shtetërore, kryesisht atyre ekonomike, anarkinë dhe informalitetit. Pesë anarkitë që përshkruan te Noli para 90 vjetësh janë ende aktuale. Mund të them me bindje se shkatrimtarët e këtij vendi janë gjallë, është gjallë shëmbëlltyra me xhoku, sepse forcat politike zvendësohen nga pushteti personal. Enver Hoxha është larguar vetëm fizikisht. Lufta e klasave ka marrë një qasje të re, në raport me përkatësin partijake dhe devotshmërinë ndaj saj, ose të ndryshe tanët në pushtet, kundërshtarët në rrugën e madhe. Nëse shikoni në kurizim e rrugës numër të shtuar policës, atëherë siguria qytetare është me ullë. Nëse oficerët e sigurimit diktaturës komuniste i shikonit punësuar në administratën e lartë shtetërore, apo organizimin dhe drejtimin e institucioneve të sigurisë, duhet shqetësoheni. Kujt i duhen këta lajmtarë të vdekur, para rendës të tiranisë demokratike, me i pashpirtësit edukuar në shkollat e kuqe të modelit moskovit, vetëm atyre që u rrezikohet pushtet, as kujt tjetër. Esat Pasha dhe të ngjashmit e tij s'mungojnë asnjëherë, as Haxhi Gjamile. Pushteti s'perceptohet si simbol, por si pronë, pa korniza kufizuese. Për 35 vite e kam parë shtetin nga brenda, si pjesë e administratës tij. Gjithsa i ditë më flakër në një humbëtir, duke më kujtuar se intelektualet s'na duhen, as idet e tyre. E kuptova, s'kisha bërë pagëzimin, si kurse e prorët e mi kohë më parë. Mirë po, veç se jam me thinja, unë kam zgjedhur shqiptarizmin në këmbim të kryqit dhe gjysmanës, edhe pse Zotin e kam pranuar brenda vete si pushtet superior vlerash. Kjo gjëndje më bënd të ndihemi huaj dhe i pasigurt në vendin tim. Besoj jo vetë mua, provoni trokisnin zyrat e shtetit shqiptar. Militantët dhe militantët bukuroshe që përplasin dyert në fytyrë, nuk e njohin qytetarin veç se bajraktarët e tyre, jo ligjet e shtetit. Qytetarit i vendosin 101 bariera penguese për qenë përjetësisht i varur nga ignoranca e pushtetshme. Fëmijët tanë do rriten dhe do plaken këtu, do flendë zgjohen brenda kësaj utopie të gënjeshtër. Çfarë t'u themi para dëdhëun? Guiseppe Mazzini shkruan se përderisa keni tirani, s'mund të keni atdhe. Atdhe u shtëpia e njeriu të lirë, jo e skllavit. Dhe për te i kësaj, atdhe u t'jep strehën dhe bukën, jo prangat e varfërisë dhe kërbaçin. Ndoshta është perceptimi im i gabuar, por koha sikur është ndalur ky shkurt. Unë kërkoj ndryshimin te njerëzit, jo te rrugët, trafiku i rëntuar apo reklamat. Sa ka ndryshuar njeriu, brendi e tij, a ndihet shpirtërisht më i pasur, më i gëzuar? Piktura murale e Leonardo da Vinci të vitit 1498, Darka e fundit, e cila ruhet në një nga manastiret e Milanos në Santa Maria delle Grazie, ka një detaj interesant. Dërsa ishte duke përfunduar, kërkonte një njeri, shëmbëlltyrë në Judës apo të Iskariotit, gjeti një të shëmtuar, flok gjatë, të palar, të veshur keq. E mori në studio dhe i tregoj si duhet qëndron. E di, ju përgjegj Varfanja, unë kam pozuar për Shën Joanin para disa vitesh, por s'të kujtohet. Mjeshtrin e madh Leonardo e pushtoi habia. Atëherë, përse ke ndryshuar kaq shumë, e pyeti. Mjeshtër, besimi i verbër më brau dhe mëshira e tjerëve, të cilën e prita më kot. Leonardo qeshi, sepse edhe vetë s'besonte nëse Jezusi kishte ekzistuar ndonjëherë. Këtë e shpreh dhe piktura e tij e çveshur nga pushteti fetar. Në Shqipëri, Darka e fundit bëhet aq herë sa ndrohen pushtetet. Krishti i ri fton apostujt dhe festoj, jo një ditë, por me vite, aq sa zgjat pushteti. Qytetari s'ka forcë të ndryshojë pushtet, ndërsa ky i fundit në mënyrë të magjishme i tjetërson bajtësit e froneve të larta, aq sa shnjohin mas veten e tyre, e si mund t'i njohë populli që u ka dhënë besimin? Atëherë duhet pranojmë gjykimin e Nietzsche's, nuk ka të kuri morale, por vetëm një shpjegim moral të dukurive. Ju e dini që shkolla është e lidhur ngushtësisht me dy komponentë tjerë, shtetin dhe shoqërinë. Portat e paraqesës si hap mësuesi, politika krijon plan, edukatori i shëron ato. Një shoqëri emancipuar mbi kyr dhe ndërhyr. Botën e ndryshojnë idet dhe vetëm ide. Kam ndjekur me vëmendje dhe interes analizat e profesorit Artan Fuga, ti imponon respekt, por sa konsiderohen dobiprurëse idet e tij? A pranohen ato dhe nga ku? Ministrin e Arsimit se drejton ai, apo një tjetër intelektual i asaj lartësie. Drite e diturisë i verbon pushtetar. Mësova me dëshpërim humnerën ndarëse mes lartësisë së munguar qytetare dhe profesionale të punojësve të sistemit drejtësisë përballë profesor për parim kapos, i cili u drejton të pyetje formuese, çfarë mjerimi dhe sa i turpshëm mediokriteti i tyre. Ju e dini, profesorin fjalë s'është ministër drejtësie, sepse s'mund të përdoret nga pushteti politik.
Kam lexuar analizat e thelluara të diplomatit Shaban Sabani, Murati. Njohë si miri geopolitik, sa shumë e ndimojnë diplomacin mendimet e vyra të Shaban Murat, nëse ato do të konsideroheshin. Mendimtari Mujtë Komzekjo prej vitesh vazhdoj i papun gjersa mbili sy, sepse edhe brendaloj lufta është e tmetsh. Dikni Spartak Njelen, juristin elitar, ka preferuar studion avokati sepse spranon që nën peshën e pushtetit humbas lirin, për të cilën ka sakrifikuar ai shumë. E për të mos vazhduar me emra tjerë, duat pyes, a nuk është ky një qëndrim reaksionar ndaj inteligjencës shqiptare, tamam si në kohën e Bizantit? Po cilët janë realisht mësuesit dhe sa vlerësohen ata? Shumica janë njerëz të ndershëm dhe profesionist. Mes tyre, kryesisht drejtues të shkollave, janë punëtor partije, paramilitant. Shikoni edhe buxhetin vjetor të arsimit, ndryshe s'mundi kuptoni prioritetet qeveritare. Komunizmi shqiptar smishroi asgjë thelbësore nga doktrina e Marksit, u krijua një model hibrid me ideologji shfarrose, rënimi i familjeve të mëdha, fishnikërisë shqiptare, burgosja filozofëve, pushkatimi i poetëve, shtypja me përdhunë fjalës lirë dhe guximit qytetar, pardhosja gjakut të martirëve. Kjo shoqëri vazhdon të formësohet nga kultura e frikës dhe poshtrimit. Në Shqipëri, komunizmi është bërë gjysh, jeton moshën e tij të tretë dhe është i fuqishëm, sepse është i pushtetshëm. Familja shqiptare është në krizë, përveç se morale dhe ekonomik. Çdo vit në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë divorcon rreth 1000 çifte. Ç'bëhet me këto familje, po me fëmijët e tyre? Kush do t'i edukojë ata? Çfarë strategji ka shkolla shqiptare për të edukuar virtytin? A arsimi privat konkuron atë shtetëror? Por cili është niveli? Çfarë përgatisin realisht auditorët? Italisë i dashkëltim Universiteti i Bolonjës, Gjermanisë Heidelberg, Francës Universiteti i Sorbonës, Anglisë Universiteti i Oxfordit, Amerikës Harvard. Universitetet tona prodhojnë diploma në këmbim dollarëve. Çfarë bëhet me kurrikulën mësimore, cilësinë e tyre? Po ide, kush do t'i afrojë? Sa i ndihmon shteti katedrat e studimeve dhe kërkimeve shkencore? Sa do vazhdoj pyetja vrasse? Çfarë diplome ke? Në këmbim të pyetjes praktike, çfarë punë di të bësh? Profesionalizmi e kërkon në tregun e punës dhe e gjën vendin. Por sot, kushdo mund të bëj çdo punë, mjafton të ketë partinë e tij dhe mikun. Neve kemi kuadrë sa për 7 komitete qendrore. Daj, nuk ka asnjë arsye që të kemi frikë. Janë fjalët e Ramis Alis në vitin 1989. Kjo vi sjellje frymëzon pushtet mbajtësit. Është ideologji e partisë mëm. Është me le të thyesh një atom se sa një paragjykim, thoshte Einsteini, dhe kishte drejt. De jure jemi shtet laik. Shqipëria kërkon të hyjë në Evropë, po si? Por të në hyjë se mund ta kërkonim te Vatikani, por ne jemi larguar aty, qysh në mesjet. Vendi ynë është ndrua në fush betejë mes katolicizmit dhe ortodoksisë, edhe ende është i tillë, qysh nga shekulli 11. Ndërsa në Shqipërinë jugore, si në gjendje jermi, vazhdon pushtimi me kryqe, në rrugë, në kodra, mes fshatrave, nga dhe me porosit misionarëve ortodoks, matan kufive, sikurse thuaj se në gjithë territorit, gjysmona vazhdon të lartësoj minaret, në duke heshturasi, por me ritme të shpejt. Ja pra, të janë realitetet shqiptare. Ishte analiza e shkrimtarit Mihal Gjergji, të cilit ju referoj. Faleminderit.